51 fëmijë, duke filluar nga Eva, Endri e tjerë me radhë pa përjashtuar askënd, të cilët ndodhen për fatin e tyre të keq, por jo për kusurin e tyre. Kusuri i tyre për të thënë të drejtën dhe për të qenë me drejtën. Kusuri i tyre është ndoshta të gjithë organizmat radikale që mbodhen në Shqipëri në emër të fesë, farën e radikalizmit, e ekstremizmit, farën e ndarjes dhe shpërngjarjes, farën e mashtrimit në emër të Zotit. Kusuri i dytë, sigurisht që nuk mbeten pas edhe institucionet e vendit tonë, nga ato lokale dhe qendrore, për mos ndërhyrje ndoshta apo mos dëshirën për të ndërhyrë, për të ndaluar këta qytetarë të mashtruar sot këtu. Kusuri tjetër është i komuniteteve fetare dhe i vetë shoqërisë. Nuk kanë shqiptarët as sot as mot ndonjë detyrë dhe obligim për të çliruar Sirin apo Libanin apo Jemenin. Kam 5 veta, 2 të vrarë, 5 veta të djallë. Që më 3 vjetës, 4 vjetës, 7 vjetës, 13 vjetës dhe 17 vjetës. Apeli e që vrisit, rest më rritë sjellë i fëmijit. Të e kam bashkëtafërt. I bëjë thirë i këmënisit, të bëjë meret më këqeshja, është te për sejoze. Fëmijit janë në Siri. Nana vetë u banë ka 4 vjetë, 5 vjetë që bëjë i pretë edhe një fjallë. Gjyshe ka vdekat i u banë ka 4 ditë. Fëmijit kanë gëllë në rrugë fatë talavë, zotit.